Gjukata kundër korupcionit dhe krimit të organizuar këtë të mërkur urderoj prokurorinë posaq me spak të njësë procedimin penal dhe avokatit dhe antarit të këshidit të larë gjyqësor, Alban Toro, më akuzën për falsifikim dokumentesh. Vendimi për qeljën e jetimeve ndaj Alban Toros është dhën nga gjyqtarja Iliriana Oldashi. Media e kishtë denoncuar më heret falsifikimin e Toros, ndërsa në shkur të këti viti, shoqata avokatve antikorupcionë, Kalzojnë në spak ka Alban Toron, sa në dokumentet që Toro ka dorëzuar në kuvend për të zgjedhur antari këtë gjës, ka pasur falsifikime. Si pas ligjit antari këtë gjës duhet të ketë 10 vite pun avokat për ndërprerje, duke ju referuar të dhënave të qendrës kombotare të biznesit rezulton sa Alban Toro nga data 2 mars 2010 deri në datën 27 shtator 2011 e ka pizulluar ushtrimin aktivitetit si avokat për afro një vite gjysëm, por kjo nuk është pasqyruar në dokumentet. Si pas shqoqatës e cila kreju kalzimin, Toro ka gënyar ku vendin për punën e ti si avokat dhe u zgjohë në këllogjë në kundrështim e ligjin, pas pa di së shqoqatës avokatve antikorupcion, Spak vendosi mos fillimin e procedimit penal, ndërko që vendimi i Spak u rëzua nga gjukata posaqme e cila urdhëroj të registroj procedim penal dhe janëtari të këshillit të larë gjyqësorë.